Mirë, ne shohim të tjera zhvillime në vijim. Shtëpia e Bardhë ka lëshuar një deklaratë të përbashkët të Shteteve të Bashkuara dhe Gjermanisë për vendosjen e raketave me erëzë të gjatë në territorin gjerman pas diskutimeve para samitit të NATO-s. Qeveritë e Shteteve të Bashkuara dhe Gjermanisë lëshuan një deklaratë të përbashkët. Shtetet e Bashkuara do të fillojnë vendosjen episodike të raketave me erëzë të gjatë veprimi në Gjermani në vitin 2026 si pjesë e planifikimit për stacionimin afatgjatë të këtyre armëve në të ardhmen. Kur të zhvillohen plotësisht këto njësi konvencionale të zjarrit me erëzë të gjatë veprimi, do të përfshijë SM-6 dhe armët hipersonike zhvillimore, të cilat kanë erëzë veprimi dukshëm më të gjatë se raketat aktuale me bazë toksore në Europë. Ushtrimi këtyre aftësive të avancuara do të demonstrojë përkushtimin e Shteteve të Bashkuara ndaj NATO-s dhe kontributin e saj në Europë për parandalimin e integruar. Vendet e NATO-s kanë nisur ndërkohë dërgimin e avionëve luftarak F-16 në Ukrainë për të ndihmuar që të forcojë mbrojtjen kundër Rusisë. Lajmin e ka bërë të ditur sekretari amerikan i Shtetit Anthony Blinken. Kam kënaqësinë të njoftoj se ndërsa flasim, transferimi i avionëve F-16 nga Danimarka dhe Holanda është duke ndodhur në Ukrainë, tha kreu i diplomacisë amerikane, duke folur në një aktivitet në kuadër të samitit të NATO-s. Këto avion do të fluturojnë në qiellin e Ukrainës këtë verë, thoi ai. Sipas Blinken, brenda 2 ditëve të ardhshme pritet të shpallet një paketë rendime tepër e fortë për Ukrainën. Nga ana e tij, presidenti Zelenski, i cili ndodhet po ashtu në Washington, tha se pret që të merren vendime për dërgesat e reja të avionëve F-16 në vendin e tij. Ne vazhdojmë të punojmë në Washington, në veçanti do të ketë një vendim për F-16 shumë shpejt, ne do të rrisim numrin e avionëve të disponueshëm për Ukrainën, tha ai në një video mesazh të postuar në platformën Telegram. Norvegjia do t'i dhurojë Ukrainës 6 avion luftarak F-16 për ta ndihmuar të mbrohet kundër sulmeve ajrore ruse, tha qeveria norvegjeze në një komunikat të mërkurën. Kryeministri norvegjez tha se dërgimi i avionëve F-16 do të fillojë gjatë këtij viti, të kombinuar me sisteme mbrojtje ajrore. Avionët luftarak do të jenë jetike për të mundësuar Ukrainës të mbrohet kundër sulmeve ajrore ruse, than në komunikatën e tij. Ndërkohë edhe Danimarka është zotuar t'i dhurojë 19 avion luftarak në përgjysë Ukrainës, ndërsa Holanda i ka premtuar 24 prej tyre. Këto dy vende kanë qenë forca shtytëse e koalicionit ndërkombëtar për furnizimin e Ukrainës me avion F-16. Forca ajrore e Norvegjisë zëvendësoi avionët e vet F-16 me modelin pasardhës F-35.